Jemi këtu në studio me Msafirin Person. Msafir Person i kemi në kryetar në Partizë Matigosos, Vlora Stok. Më mirë, Vlora, dhe mirë se erdhe në emision. Faleminderit për vizitën. Mirë, mirë se ju gjej. Po kthehemi sot me seancën e kuvendit me polemikat, sfidat, deklaratat e ndryshme atje. Si e komentoni sot dë, kryeministri ju sfidoi të zgjidhë tha, le të tha me mua pse nuk pithoni se rezistoni e Sobart. Zgjidha kjo kishte bëje me planin pranë Franco Zerman. Si shihni ni ballafaqim ose ni çndrim të tillë të kryeministrit? Para së gjithash, Fidan, kjo flet që Kryeministri i Republikës së Kosovës jeton në deluzion. Escobari e as Lajçaku nuk negocion me neve, as për marrëveshjen finale, as për asociacionin. Pal, negociuese, mes Kosovës dhe Serbis, është Kryeministri. Kryeministri i Republikës së Kosovës e përfaqëson Kosovën. Partia Demokratike e Kosovës është një parti parlamentare, është partia më e madhe opozitare dhe tradicionalisht ka pasur raportet mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me Bashkimin Evropian. Si në opozitë, si në opozitë, ne vizitat në SBA-i kemi pasur të rregullta, mirë po ne nuk negociojmë në emër të Kosovës as me Escobarin, as me Lajçakun. Kryeministri negocion në emër të Kosovës. Kryeministri, patketësisht, në kuvendin e Republikës Kosovës na trajton ne opozitën si pal negociuese. Kryeministri nuk ka nevojt negociojnë me neve. As na jap kushtet për themelimin e asociacionit neve, ato kushtet duhet ja thot ndërmjetësve. Ndërkohë që qëndrimi i Partisë Demokratike të Kosovës është i qartë, është publik, është konsistent. Ne e mbështesim një marrëveshje gjithëpërfshirëse me njohjen reciproke në qendër. Këtë qëndrim e kemi thënë shumë qartë edhe në Washington, edhe në Bruxelles, edhe kudo që jemi takuar. Fatkeqësisht, kryeministri po niset nga vetvetja. Ne kemi një kryeministër në Facebook, një kryeministër tjetër në Twitter, një kryeministër në parlament, një kryeministër tjetër në takime me ndërmjetës. Si duket ai puna mat neve me kutin e vetë. PDK është konsistente dhe, si të themi, takimet sot nuk janë sekrete, janë publike, mund t'i pysni edhe ndërmjetësit. Kryeministri... Se kemi një kryeministër në katër pozicionet e ndryshme, në qka pa aludoni? Një kryeministër tjetër në Facebook, një kryeministër tjetër në Twitter, një kryeministër tjetër në kuvend, një kryeministër tjetër në tavolinë. Në çka po lidhoni Vlorë? Po, është shumë e qartë. Kryeministri, ne, si opozitë, ne jo vetëm opozita, po tërë opinioni publik kosovar, ka kuptuar që kryeministri e ka pranuar një propozim evropian përmes një shkrimi në Twitter nga ana e ndërmjetësit Lajçak, pas një takimi që kishim pasur në një restoran diku në Prishtinë. Në ndërkohë që një njoftim i tillë nuk u bë as në faqen zyrtare të kryeministrit, as në parlamentin e Kosovës, as në një deklarim publik nga ana e shefit të qeverisë së Republikës së Kosovës. Kryeministri ka një betejë me vetveten. Kryeministri ka një betejë me historikun e tij. Kryeministri ka një betejë me atë çfarë ka qëndruar dhe ka një betejë me narracionin që ai vet e ka ndërtuar me vite të tëra sa ka qenë në opozitë. Mos haro, Fidan, për të njëjtin asociacion, për demarkacionin të cilin para pak ditësh presidentja tha që nuk do t'ja ndrojnë asnjë pikë dhe është çështje e kryer, kuvendi i Republikës së Kosovës është sulmuar vonshëm. Dhe tash sigurisht që kryeministri problemin më të madh nuk e ka ballafaqimin me ne, po e ka ballafaqimin me vetveten dhe ballafaqimin me qytetarët të cilët i ka helmuar me një diskurs dhe me një narracion të ashpër e të vrasht. Aq larg ka shkuar kryeministri sa se cilin që nuk ka menduar si ai, e ka etiketuar tradhtar, kriminal, e kështu me radhë. Kryeministri na tha, kryeministri na tha sot në parlament, tha, kur takoheni me Escobarin, paramendoni që jam unë aty dhe thuajeni të njëjta gjëra.
besojmë. A jini të negociu pra papirëve? Ne nuk jemi... për negocim pra papirëve. Jemi dëshmitar që kanë rrua tre qeveri për që është në dialogut, për te argumenteve publike që kanë qenë. Tash, një pozicioni t'il, këtu është edhe në t'kallumën ka pas garanca të ndryshme nga partitë opozitare për ndrim të qeverizatën dhe qeverisin e fundit ju kanë akuzu se ndodhi që ka ndodhi mas prishës e koalicionit, garancës për marveshën finale me Donald Trumpin edhe me Grenellin, edhe rani qeveri. A ka argument mjaftushëm kërministri për gatishmërin edhe për formën edhe negocimit të opozitës, garancës t'yne nda indermetsuzve për krimin asacionit, pranimin e kësoj marveshës si mundësit në ndryshimit qeverisës në Kosovë. A jeni të negociu? Bili pra Mbilau Konjuf, sa të one tha, na nuk negociojmë bra papirdeve. Ata që negociojmë bra papirdeve për këtë punë, bili akuzoj edhe pra më zoti Konjuf, sa njëtë sot, sikur zoti Kurti, se sikur t'i shenë një unitet i tilë, s'kish me ndodhë asë asacioni, asë një plan Franco-Zermani, cili nuk e ka në qendër njojë. A jeni të negociu pra papirdeve? A e shfridzoni dhe a jeni gatshëm të vini me pushtet për hirtë një dy kauza aftar zërin qeveri? I vetë një njeri që ka negociuar me Sërbin në këto dy vite, është kryeministri Albin Kurti. I vetëmi njeri që ka negociuar me ndërmjetësit ndërkomtar, qoftë me ndërmjetësin Amerikan, qoftë me atë Evropian, për marveshjen finalen mes Kosovës dhe Sërbis, është kryeministri Albin Kurti. Nëse kryeministri ka pritur që ne si parti politike do t'i suspendojmë relacionet tona me aleatët ndërkomtar, ka qenë shumë gabim, ne nuk jemi vetëvendosje. Ne jemi parti serioze politike që mirëmbohen raportet të cilat i ka kultivuar me vite e me dekada. Mirë po, ne nuk jemi amater, as nuk jemi të papërgjeshëm. Rruga drejt fitores nuk kalon për mes ndërskoncave dhe në përmjet takimeve të fshehta e prapa perdeve. Rruga drejt fitores për partin demokratike të Kosovës kalon për mes zgjedhjeve. Ne nuk po kërkojmë që të bie qeveria, as nuk jemi në negocime të tila, kryeministri Kashu, edhe si kur të donim, ne nuk i kemi numrat në parlamentin e Kosovës, vetëm kryeministri Kurti mund të arxoj qeverin, vetëm kryeministri Kurti mund të provokoj zgjedhje të parakoshme, jo partia demokratike e Kosovës, apo, thënë të drejtën, edhe parti tjera opozitare, nëse të gjitha bëhemi bashkë, nuk janë numrat e nevojshëm të domosdoshëm, vetëm kryeministri, nëse ai ka frikë të balafaqohet me ndërmjetësit, mund të zgjedh opsionin e zgjedhjeve të parakoshme si mënyrë për t'i ikur përgjegjësisë. Kryeministri nuk duhet t'i ik përgjegjësisë. Ai ka marrë një mandat të fortë. Nuk vinë për përgjegjësisë deri më tani. Ka marrë pozicion, ka qëndrim të qartë për asacionin edhe për... Thënë të drejtën, edhe planin Franco-Zermani. Unë kisha me thonë që e vetmja gjë konsistente tek kryeministri Kurti është mungesa e konsistencës. Të kthehemi pak mbrapa, ai ka thënë që nuk do të hi në negociata me Serbinë pa kërkim falje, pa zbardhjen e fatit të pagjeturve, pa njohje, tjera, tjera. I ka shkel të gjitha ato parime të cilat ai vetë ja ka vënë vetës. Pastaj, ka dhe një varë kërkesash të cilat do duhet të ishin pjesë e marveshjes finalen mes Kosovës dhe Sërbis, nga jo që farë po shohim në media, sepse thënë të drejtët, ne nuk e kemi parë verzionin e fundit të planit evropian, apo franco-gjerman, apo si do që t'i themi, ka mungesë totale të transparencës, dialogu sot ka degraduar. Nëse para dy vitesh, ne kemi folur për një marveshje finale me njohjen reciproke në qendër, si është e mundur që sot, në një kontekst geopolitik shumë më të favorshëm për Kosovën, me një Rusi të rënuar në skenën politike ndërkombëtare, flasim për një marveshje të përkohshme, e cila në fund fare prodhon vetëm një status quo të re, nuk i jep përgjigje finale as një prej çështjeve të hapura në mes Kosovës dhe Sërbis, një marveshje cila ngrit më shumë pyetje se sa që jep përgjigje, një marveshje cila vetëm e zhagit procesin. Si kemi mbri derin këtë pikë? Kemi unë alë, se plani Franco Zeman. Kush është përgjegjës për këtë çështje? Kush është përgjegjës? Është krye negociatori. Është kryeministri Albin Kurti. A e ka penalizu Kosovën në pozicion edhe mungesa një unitetit politik për qështjen e asacionit dhe planit Franco-Zerman?
unë, sinqeresht... Andini përgjes. Ne si PDK... Se kërëministri sot ju thani farforme në këto. Ne si Parti Demokratike e Kosovës i kemi dhënë edhe këtu nuk po flasë sot kotë. Ka, si themi, rekord në këtë qështje. Ne kemi dhënë kryeministri të Republikës Kosovës tër mbështetjen e nevojshme. Për më tepër, i kemi dhënë edhe hapsiren dhe komoditetin. Ne, deri tash, nuk e kemi ftuar as një her, as në interpelans në Parlamentin e Kosovës për të diskutuar për dialogën. Lor, a jeni të negociuar për papërdeve, edhe ashtë e vërteta për krimin një frontit të saktum opozitarit, cilë e ka marë si përgjësi kalimin edhe të sancionit, edhe të pranimit edhe nëshimit marveshës. Me stras dhe të provokohen zhejët jarëzakonshme, një blokim i Zotit Kurtit, një blokim i kuvendit, ashtë e vërtet, edhe një pjesë e këti skenarit si PDK. Nuk është e vërtet. Partia Demokratike e Kosovës nuk është duke negociuar prapa perdeve me askë. Nuk është duke negociuar as me partner brenda e as me dikë jashtë. Thënë të drejtën, nuk ka as ndonjë thirrje të tillë. Por edhe sikur të kishte, Partia Demokratike e Kosovës do t'a refuzonte. Dhe Gjofidan, ne nuk duam të vim në pushtet përmes matematikave edhe lojrave të ndyta. Ne duam të fitojmë besimin e qytetarëve të Kosovës. Vetëm me vota, jo me matematika, jo me marrëveshje, jo parimore. Vetëm me votë, vetëm me besim dhe vullnet të qytetarëve, ne do të jemi pjesë e qeverisë. A do të themelohet asacioni? Po këthemi, po nalim të asacioni, pas asacioni, po na delë si para kushti planit prangu zërman. Asacioni është ajë cili për blokon marveshën finale në bazë deklaratave që i kemi të dërimi tani, edhe të kryeministrit, edhe të vusisit, edhe të emisarve. A do të krijohet asacioni në përputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës? Zatën për dëkaj është e vetë me partisi nuk i ka ende një qëndrim të prerë për qërshin asacioni. Ne jemi shumë të qartë. Asociacioni duhet të themelohet bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese si pjesë e marveshjes gjithë përfshirëse me njohjen reciproke në qendër. Do më thonë, këtu jeni pas marveshjes reciproke të kryot asacionin e përputhje me gjykatën kushtetuese. Si pjesë e marveshjes gjithë përfshirëse. Gjithë përfshirëse. Me njohjen reciproke në qendër. Fatkeqësisht, Fidan, sot nuk po flasim për një marveshje gjithëpërfshirëse me njohjen reciproke në qendër, por për një marveshje gjithëpërfshirëse me asociacionin në qendër. Dhe qëfar asociacionin? Sepse e këtëra... Këto e në qendër e sili kërkesa vusisit edhe të negociatë të emisarve vlorë. Jo kërkesa kryeministri. Bili kryeministri për afërsisht me qëndrimin që e tatë jeni shumë për afër të me zashtyqë në kryeministri. Fidan, ju mendoni që liria dhe pavarësia e Kosovës kanë pikur nga qeli. Jo, larga sajme, shumë mund. Janë produkt i një punët madhe, një angazhimit madhe, por edhe një koordinimit të ngusht me alatët të ndërkomtar. Partia Demokratike e Kosovës, po edhe historikisht në tri dekadat e fundit, klasa politike në Kosovë është treguar shumë e menqur, sepse ka koordinuar ngusht me alatët ndërkomtar. Fatkeqësisht, shihni që fa ndodhë sot në Kosovë. Eksponent të lartë të partisë në pushtet, vjelin vënir kunder emisarve, kunder përfaqësuesve të shteteve të bashkuara të Amerikës. Amerika është aliat i Kosovës, mirë po kjo aliancë, e kam thënë edhe ma herët, asë një herë nuk duhet të mirët si e mirë qenë, kjo aliancë duhet të ushqehet, kjo aliancë duhet të mirë bëhet, ne duhet të tregojmë, të dëshmojmë të parashikueshëm. Askush sot nuk e din çka ka me bo kryeministri i Kosovës nesër. Pe krye asacion që më dalë të kje pjesë krejt. Vlorë, a konsideroni që është i rrezikshëm një asacion monetnik? Pas njohjes reciproke, pas krejt kësaj marrëveshjes, një asacion monetnik i cili e ka kuvendin, e ka parlamentin, i ka gjithato detyra, gjithato vlera. A konsideroni që është rrezik një lev e Serbisë për destabilizimin e arshëm të Kosovës, për një Serbska Republikë, duhet me kanë real, njëtë në situatë kemi pasë dhe pas marveshës të dejtonit me Bosnën, prej disa komunave, prej disa asacioneve të komunave, me një Serbska Republikë edhe deri të mos funcionimin në shtetit. Ky narracion nuk qëndronë, se përka dalimet të më dhonë në mënyrës e si... Kujen dalimet? Shumë. Garanca? Jo, për te garancave, në mënyrës e si është e organizuar federata, se ajo është federatë e Bosnës dhe Hercegovinës dhe mënyrës se si është e organizuar Kosova. Karakteri unitar i Kosovës është i garantuar me kushtetutë.
ndërkohë që Bosna nuk ka karakter unitar, si njësi, si entitet. Kjo është e para e dyta, struktura demografike. Në Bosnjë kemi komplet një strukturë demografike tjetër, në ndërkohë që struktura demografike në Kosovë është 90% shqiptar dhe 10% të tjerë. Po në pjesën veriore, demografia është e qartë, Lorë. Mirë, po asociacioni nuk është për pjesën veriore, është edhe nëse bëhet bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe vendimi i gjykatës kushtetuese sakson qartë që asociacioni nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive, nuk duhet të themeloj apo të ndërtoj, të krijoj një nivel të ndërmjem të pushtetit. Ne nuk kemi pse të friksohemi. Dëgjoj, ne nuk e kemi problemin me sërbët në Kosovë, me sërbët e Kosovës. Ne problemin e kemi me Serbinë. Sërbët e Kosovës që janë levë në dorë Aleksandër Vučić. Për atë arsye, ne duhet problemin ta zgjidhim përfundimisht dhe qartësisht, jo me një dy kuptimsi konstruktive. Ne ta interpretojmë ashtu siç duam ne dhe Beogradi ta interpretoj ashtu siç duan ata. Ka rëndale për çështën e asociacionit dorë. Të... Për momentin ku jemi, situatën ku jemi. Ju thash cili është qëndrimi i Partisë Demokratike. Asociacioni të themelohet bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese si pjesë e marrëveshjes gjithëpërfshirëse me njohjen reciproke në qendër. Është shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. A ka rrugdalje sot për çështën e asociacionit ku jemi? Në rrofshin e dialogut, pozicionin çfarë kemi? A ka rrugdalje për asociacionin? Po, unë besoj që nëse kryeministri dhe të negociojë mirë dhe menqur, ka rrugdalje. Ne kemi pas situata jo të leta dhe jo të këndshme edhe gjatë Rambujes. Ju e mbani mend që në verzionin e parë të marrëveshjes së Rambujes, Kosovës nuk i është dhënë e drejta e referendumit. Kjo është diçka të cilën e kemi nxjerrë më pas. Ish kryeministri, atëherë lideri politik i UÇK-s, presidenti Thaçi, me këmbullsi dhe menquri, kemi marrë garancat nga, me shkrim, nga sekretarja Albright. Pastaj në Vjen, produkti final nuk ka qenë verzioni i parë që na është ofruar. Duhet negociuar, duhet treguar maturimi, po këto negociata nuk bëhen për mes sulmeve të vrashta kundër ndërmjetësve në Facebook e në Twitter. Këto negociata bëhen me menquri, me maturi, me kreativitet, me ndërmjetësit. A tërso është realë, si pas jush është krejt situatë krejt tjetër, pas njohës reciproke dhe në aspektin e demografisë të komunave sërbe, atëre, si e konsideroni qëndrimi kryeministrit për rrezikun, si asociacioni është një levë me dorën e Serbisë për destabilizimin deri te krijimi i një Serbske Republike me komunat në veri? Është kryeministri e ka në dorë. Ai nuk ka presion prej nesh. Kryeministri, nëse ai vërtet mendon që është e dëmshme, mos ta nënshkruaj. Le ta sjell në kuvend opsionin e tij, le ta sjell në kuvend modelin e ti, le ta sjell në kuvend, platformën e ti, mirë po ne sot e kësaj dite, pas më shumë se 2 vitesh, nuk e kemi një platformë për dialog e as për marveshje të prezentuar nga ana e kryeministrit në parlamentin si e Kosovës. Si këni po zashpikat e famrët kryeministrit për shështën asacionit? Edhe kjo është kështu si me thonë loj fjallësh. Ato 6 pika kryeministrit nuk ka nevojme na i thonë neve. Ne nuk jemi palë në negocijem. Nuk është duke negociuar me neve, nuk është duke negociuar me opozitën kryeministri. Kryeministri negocion me ndërmjetësit, me Beogradin. Dëgjo, ne jemi aq të pjekur politikisht dhe lojalitetin ndaj Republikës, ndaj Kosovës, nuk e masim varësisht nga pozicioni për koshim politik. Ne duam që kryeministri të ketë sukses në dialog, sepse suksesi i kryeministrit është sukses i Kosovës. Edhe kur do që të largohet nga pushteti, ne do të gjenim Kosovën nëse ai ka sukses në një vend më të mirë. Ne kemi për detyr, e kemi obligim historik si gjenerat që çështjen e dialogut me Serbinë ta përmbyllim. Mirë po, kryeministri nuk ka nevojë të fshehet prapa opozitës, nuk e ka opozitën oponent, as kundërshtar, as palë negociuese. Palë negociuese e ka Beogradin dhe ndërmjetësit ndërkomtar. Lorë, a besoni që kryeministri do të bjen një model të caktun të asacionit edhe do të bëja asacion kryeministri kurti? Sinqeresht e kam është vështirë me parashiku se kryeministri po ndron shumë shpejt edhe shumë shpesh qëndrimet. Mirë po, onë shpresoj që kryeministri të tregohet i matur,
të jetë në gjendje, të ruaj edhe karakterin unitar të Republikës, por edhe aleancat. Aleancat janë jashtëzakonisht rëndësishme. Kosova që ne e kemi sot është produkt i luftës tonë çlirimtare, por edhe i ndërhyrjes ndërkombëtare. Aleancat e kanë sjellë Kosovën në pikën ku jemi sot dhe bashkë me aleatët të ndërkombëtar, ne do të mund ta çojmë Kosovën një hap më tutje. Mirë po, kryeministrin e mbaj përgjegjës për degradim të procesit të dialogut. Ne kemi humbur një vit kritik në vend se që të flasim për marveshjen finale me njohjen në qendër, ne kemi folë për targa. Ku janë targa sot? Ku janë targa sot? Ne kemi folë për letër njoftim. Ne kemi folë për gjëra kote në vend se që tër energjin ta përqëndrojmë në arritjen e një marveshje finale. Në kohën kur shpërtheu lufta në Ukrainë, kur poam një agresion të paprovokuar të Rusisë në Ukrainë, në kontinentin evropian, kryeministri fliste për luftë në Kosovë. Nuk ka luftë në Kosovë, nuk ka pas rrezik as atëherë, nuk ka as sot. NATO është garant i sigurisë në Kosovë. NATO është garant i integritetit territorial të Republikës Kosovës. A Kosova më shkon në zëdhë të jashtëzakonshme për një qeveri se gjithë përfshirëse e cila i kryen të gjitha këto marrëveshje, në rast se kryeministri po i nga përgjegjësia, kryeministri po kërkon në përgjegjësi të caktuar, po i nga përgjegjësi, ka degraduar politikën e jashtme. Jo, ne nuk duam, ne nuk duam të shkojmë edhe a shihni qeveri se gjithë përfshirëse për këtë çështje pa zotin Kurti. Në pyetjen që avon atje në kryetarit të vetëvendosjes, kryepalëmtari zoti Konjulca tha në rast të tillë tha do takohemi në rrugë, tha unë do të jam në rrugë. Cilën kupton se do të jetë vetëvendosja në rrugë? Po ata edhe sot janë në rrugë. Do më thonë, eksponent lartë televizijës vetëvendosje, po bojnë thirje për protesta, edhe në Kosovë, edhe në Evropë. Ky është absurditet i llojit të vetë. Ata nuk ka nevojë me bo protesta se janë në qeveri dhe i kanë 51%. Mos ta nënshkruajnë, pik, nuk kanë nevojë me bo protesta. Dhe gjo, Partia Demokratike e Kosovës, e thash edhe maherët, nuk do të bëj as një përpjekje që të bëhet pjesë e qeverisë për hir të pushtetit dhe nuk do të bëj asnjë marrëveshje jo parimore për të rrëzuar qeverinë. Ne duam që të fitojmë besimin e qytetarëve të Kosovës për të qeverisur këtë vend. Dhe dështimi i kryeministrit nuk është vetëm në fushën e dialogut, se apo e shenë ne po flasim për dialogun në ndërkohë që sot qytetarët e Kosovës jetojnë më keq se që kanë jetuar para dy vitesh. Çmimet e produkteve esenciale janë dyfishuar. Çmimi i energjisë elektrike është dyfishuar. Kemi rritje të tregtisë me Serbinë. Kemi inflacion të lartë. Rritja koeficienti që u votua sot në parlament nuk e indekson as inflacionin. Kështu që këto janë temat për të cilat ne do të dënim të diskutonim, sepse dështimet e kryeministrit në këto fusha janë shumë fish më të mëdha. A do të kemi zgjedhje të jashtëzakonshme me qëndrimin çfarë ka sot dë kryeministri për sjosh në asacion? Faktikisht është para kusht të Donald Franku Zarma. Kryeministri e ka shumicën në parlamentin e Kosovës. Vetëm kryeministri mund të provokoj zgjedhje të jashtëzakonshme. A do të provokoj zoti Kurti? Nëse shohim, analizojmë sot, si ju thati, kemi katër lloje ministra, një në Twitter, një ato. Do të shohim cili verzion i kryeministrit do të mbijetoj, mirë po, do të ishte një dezertim. Do të ishte dezertim nga përgjegjësia. Kryeministri duhet ta di që kur je në atë pozitë e posaçërisht kur e ke një mbështetje aq të madhe në parlament, duhet të marrësh vendime. E ato vendime që i merë, shpesh herë mund të jenë edhe jo populore. Mirë po, dezertimi nga vendimarja, dezertimi nga përgjegjësia, nuk është përgjigje. Vlor, pse konsiderojnë si është problem marrëveshja finale, planin me cilën e ka pranusë dhe pranojë edhe kryeministri në kuvend, planin Franku Zorman, pa njohje në reciproke? Thënë të drejtën, Fidan, ne nuk e kemi parë marrëveshjen. Kryetari të Partisë Demokratike, zotit Mimi Krasniqi, i është dhënë
në një takim të përbashkët që e kam pas me lider të opozitës, i është dhënë për ta shfletu një faqe gjysmë dokument, mirë po, kjo ka qenë para 2 muajsh, ose më shumë, se s'pon kujtohet data e sa. Në përmedia. Në ndërko që negociatat kanë vazhduar, edhe pala kosovare, edhe pala sërbe kanë dhënë, si temi vrejtjet e tyre në plan, mirë po ne nuk e dim sot se qëfar ka pranuar kryeministri i Kosovës. Ajo qëfar kemi par atëherë, nuk ka qenë marrëveshje. Është zyrtuar, prom zoti Koniull sa më tha, është njoja nuk është njoja reciproke, do me thonë me letër, zyrtuare, por është de facto njoja, po, pasi që pranohet sovraniteti i Kosovës. Por njoja zyrtuare me letër. De facto, Serbia na ka njohur edhe me marrëveshjen e vitit 2013. Edhe aty pranohet sovraniteti i Kosovës. Dëgjo, mirë po këtu është problemi me marrëveshjet dy kuptimse, që kanë atë dy kuptimsin konstruktive që e fola me herët. Dy kuptimsia konstruktive është e dobishme për të ndalur luftën, por dy kuptimsia konstruktive nuk është e mjaftueshme për të ndërtuar paqet të qëndrueshme. Nga jo qëfar kemi parë, qëfar ka parë kryetari Krasniqi atëherë dhe që na është thënë pastaj në mbledhje të kryesisë, është që ai dokument është më shumë një deklarat politike në nivel vleror, se sa që është një marrëveshje. Sepse marrëveshja përmban edhe instrumentet e implementimit, edhe afatet kohore, sekuencën, edhe mekanizmat implementues, edhe mekanizmat mbikëqyrës. Ajo që farë kemi parë është një faqe deklarat politike dhe si e tilë nuk është as marrëveshje e as ligjërisht e obligueshme. Ne kemi bërë thirrje publike kryeministrit dhe jo vetëm publike, kemi iniciuar nismën që kryeministri të vinë në parlament dhe të na tregoj çfarë përmban ajo marrëveshje. A ka diçka aty që ne nuk e dim, sepse sinqerisht është jo vetëm ne si opozit, por kam përshtypjen që edhe vetë deputetët e lëvizjes vetëvendosje, e që besa dhe kogja do ministra, janë bajtur në terë informativ. Mungesa transparencës, por kryeministri e pranoi një plan të tillë, plan për cilën domon po thotë zyrtari më lart pranë zotit. Vetëm Twitter e ka pranu. Në Twitter, por e do të thonë është i sartë që funksionon. Një version i tij. Një version. Pse konsideroni se është problem një marrëveshje pa njohjen fin reciproke ose njohjen finale me letrën njohjen e parë si Kosovës nga Serbia? Sepse vetëm e krijon një status quo të re. Do të thonë, kalojmë nga kjo status quo në një status quo të re, për të mos thënë që e rinoterizon një marrëveshje që e kemi nënshkruar para më shumë se, do të thonë, para një dekade tash, po i bira. A ka paralajmërime për sanksione ndaj Kosovës? Si e keni pa raportimin ambasadorit Dugolli nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili duli bë publike nga ministria, se dim si ka rrjedh, ku thot për bllokim total, njëtin kohë se kemi pas një lajm kes për Kosovën e se marrë me matë se për këtë pozicionit në Amerikën e pomë prej para mas luftës ose pas bombardimit e NATO-s është era, por ku shefi i ushtrisë sërbe takohet me shefin i ushtrisë amerikane. Që ka pëndodhë edhe si komenton këtë ndinjari, pëndë lidhe me raport në Zotit Dugolli edhe me takimin që ndodhë sot. Se kështë kërë shkë këtë bëjmë me diplomacinë e Kosovës edhe me diplomacinë e Zurishit edhe të Serbisë. Sigurisht që jam pak më ndjeshme kur flas për pozicionin e ambasadorit të Republikës së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse deri para 2 vitesh e kam mbajtur vet atë pozicion dhe e di sa e vështirë është që të deportosh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, posaçërisht kur je pa asnjë lloj mbështetje. Nga ajo çfarë është publike, jo nga ato çfarë më janë thënë nga dokush, po është publike, ambasada e Republikës së Kosovës në Washington e ka ambasadorin dhe një diplomat dhe dy atashe. Kjo është e pafalshme. Ministria e Punëve të Jashtme, institucionet e Republikës së Kosovës duhet urgjentisht të rrisin kapacitetet e ambasadës së Republikës së Kosovës në Washington DC. Nuk na e ka bërç Amerika që tërkohën të përkujdeset për ne.
Ne jemi nevojtarët. Ne kemi nevoj për mbështetjen amerikane. Ne duhet të trokasim në dyer. Ne duhet i hapim ato. Ne duhet të insistojmë. Kjo lloj neglijence e institucioneve të Republikës Kosovës karshi misionit diplomatik në Washington është e pafalshme. Ne kërkojmë që urgjentisht të rriten kapacitetet, jo vetëm diplomatike, po edhe financiare, të misionit të Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është e para. E dyta, shumë pak mund të bëj ambasadori nëse Qeveria e Republikës së Kosovës, institucionet e Republikës Kosovës nuk e bëjnë pjesën e tyre të punës. Se në fund fare, ambasadori është vetëm ndërmjetës. Kjo blokat vjen për shkak pozicionit qeverisë që ka kërshri temat në bajtë, i pas që kemi pas deklarata prej sekretarit, Sholetit, Eskobarit, deklarata shëntarës pra kërshri qeverisë Kosovës për pozicionit që e mojnë për qërë në stacionit. Po, as kjo nuk kanë dohtë brenda natës. Dë gjohë, Shëbat kanë ardhë në Prishtinë me disa kërkesa. Po e kujtoj këtu kërkesën për zgjedhjet, për lejimin e organizimit të zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë, dhe jo me organizu Serbia, por OSBI-a bazuar në një marveshje që e kemi bërë ne maherët. I kanë thënë jo, i kanë thënë jo për referendum, i kanë thënë jo për shtyrjen e afatit të targave, i kanë thënë jo, vazhdimisht. As Gjermania, që është super fuqi, nuk i thotë më shpesh Amerikës jo, se sa që i themi ne. Dhe gjoni, nuk kemi nevoj me undje inferior se kemi nevoj për mbështetjen Amerikane. Nuk është inferioritet alianca me Shëbat. Nuk është dopsi alianca me Shëbat. Për kundrazi, ajo të bënë më të fort, fatkecisht për shkak të ngarkesave ideologjike, eksponent të lartë të lëvizjes vetëvendosje, koordinimin me Shëbat e kam parë si dopsi, si servilitet, nuk është torp të kesh aleat, për kundrazi është vlerë, pyteni Zelenskin, po jo Zelenskin, pyteni Macronin, pyteni Scholzin, edhe vendet që janë shumë të fuqishme se ne kanë nevoj për aleanca. Fatkecesh, ne vazhdimisht i kemi thënë në mënyrë vazhdushme, i kemi thënë jo, Amerikës, ma shpesh se Gjermania, si e komenton së takimin, se vëna shkojnë shumë shpesh minuta, dhe minuta i kemi edhe tre tema shumë rëndësimi diskutu, si e patë së takimin e shefit të ushtrisë sërbe me ato Amerikane? Thënë të drejtën është shqetësuese, jo pse Sërbia është në Washington, po pse Kosova nuk është, është shqetësuese pse shefi ushtrisë Kosovës nuk është në takim të nivellit të tjilë. Se dhe gjo, Amerika është e qarë që mundot të punoj me Sërbin dhe ta tërheq nga sfera e influencës ruse, dhe kjo nuk është e dëmshme, se një Sërbi e cila nuk është e ndërlidhur dhe e varur nga Rusia është në dobi të Kosovës, rajonit dhe Evropës. Mirë po, qëfar është e dëmshme, është që Kosova nuk është atje. Edhe Kosova të duhet të ishte atje, në fakt shumë para se Serbia të ishte atje. Dhe këto gjëra në diplomaci nuk ndodhin rasisht. Nuk ndodhin rasisht. Po të njëtën ko, për të rësja kemi një vizit atje të shefit të ushtrisë sërbe, të njëtën ko i kemi disa konflikte mes dy partnerve kërësorë në qeverisë në Serbisë, Aleksandr Vučićit edhe Ivica Dačićit. Krejt, loj i kan. Dhe gjë, këto janë tipike për skenën politike në Serbi. Gjithmonë, historikisht, ata e luajnë policin e mirë edhe policin e keqë. Njeri bëhet ma radikal, tjetëri bëhet ma fleksibil, njeri bëhet ma kreativ, tjetëri bëhet ma konservator. Unë nuk kisha me ngarku shumë vetën. Po thoni që është luaj Aleksandr Vučićit, pse? Po do mi nga përgjësia marveshës finale? Dë gjës, Beogradit nuk i ngutët. Në fakt, mirëmbajtja e status quo-s, po edhe plani franko-gjerman në formën që pare e kemi parë një atëherë, nuk është ndonjë problemi madhë, sepse nuk ka qartësi definitive. Mirë po ata e luajnë shumë mirë këtë loj, njëri bëhet për, tjetëri bëhet kunder, bëhen kështë po kaca fyten, nuk kisha me trajtu seriosisht, në fund pare është problemi tyre. Mua, unë nuk brengosëm me atë që parë bëhen Vučići, mua më brengosë mungesa e koordinimit të ngusht mes Kosovës dhe aleatve. Për hertë parë,
në dy dekadat e fundit, ajo që farë po duket është që Serbia është më afër me aleatët tonë, se sa ne. Dhe për këtë, përgjegjësi ka kryeministri. Pse degradoi pozicioni i Kosovës ka shjala? Është mirë me pyet kryeministrin, por unë ju thash, në dy vjet, më shpesh i ka thonë jo Amerikës kryeministri i Kosovës, se sa kancelari gjerman apo presidenti francez. Vlorë, punojnë pak të pjesë e presidentës. Presidenti është e raport, përveç që kanë qenë dy partner kërësor të koalicionit, fitores është shkurtit, shpesher nga opozita është akuzu presidentja edhe si notere, zotit Kurti. Po si e ke po pozicionin presidentës në krejtë të zhëllimet e fundit që kemi pasë? Tu njës pi prani flanku e zërman, asracionit, në krejtë të rëthonat të... Fatë këtësish, nuk kam parë ndo një pozicion të shprehur nga ana e presidentës për tej deklarimeve në për intervista që ka dhënë në mediat të ndryshme ndërkomtare për nevojën e një marveshje gjithëpërfshirëse, po thënë të drejtën, edhe në për prezentimet ndërkomtare, jo vetëm presidentja, po edhe kryeministri, edhe ministria jashtme, më shumë kanë folur për Rusinë, për Putinin, se sa për Kosovën dhe për problemet që i kemi ne. Nuk ka nevoj bota, në fakt Evropa e as Amerika, mi tregu ne, kush është Putini, as kush është Edina, ta shumë a mirë se ne. Ne du të flasim për hallet tona, për problemet tona, për sfida tona. Fatkeqësisht, unë nuk kam par ende një qëndrim të presidentës për planin franko-gjerman. Dhe thënë të drejten, kjo është vetëm observim nga jashtë, po duket se edhe presidentja është e anashkaluar nga kjo proces, sepse kur ishin 5 emisarët para pak javësh në Prishtinë, u takuan vetëm me kryeministrin, nuk u takuan me presidentën fare. Presidentja Tërthorazi tha, para disa dite, zdo zo që vjen nga Amerika, është e mirë për Kosovë. Kun drejt pozicionit që ka kryeministri, pas kërkesës e Sholetit dhe Skobarit, për çështën e asacionit. E shini këto një reflektim të presidentës, një distancim të presidentës, një distancim të presidentës, apo po flasëm për një lojë, shërë përmene, milici, kesh milici mire dhe këtë rast me zotë zonë presidentës dhe kryeministrit. Po, me thonë gjdo gjë që vjen... Nësi ja bashkojmë se dhe deklaratën për çështjen e demarkacionit, atërë si është një kitë pozicion të presidentës? Nuk e kam dëgjuar ende presidentën të jetë deklaruar për planin franko-gjerman. Nuk u deklaru, për në pyetje për këto, thot, gjdo gjë që vjen për Amerikës është e mirë për Kosovën. E shini se distancim, diferencim dhe zotë i kurti. Dita i ka 24 orë, dhe më thonë është, po konkretisht për çështjen në fjalë, nuk e kam dëgjuar të jetë deklaruar. Si kurse që nuk është deklaruar edhe më herët për shumë çështje tjera të ndjeshme. Pse? Nuk e di, këtë pyetje duhet t'ia bëni presidentës Osmani, por kam, presidentja Osmani ka qenë shumë më e zëshme në kohën kur ka qenë deputete, kur ka qenë opozitore, qoftë e qeverisë, qoftë brenda partisë saj, ndërko që tani e gjej shumë të heshtur. Nuk kemi dëgjuar ende nga presidentja e vendit asnjë deklarim për planin franko-gjerman, ndoshta nuk e ka po asa jo, sikur si nuk e kemi po edhe ne. Ty shani si nuk e ka po asë prezident. Po me që nuk është deklaruar asnjëherë. A duhet, pse po të deklaratën e presidentës për çështjen e demarkacionit? Ty ditë që ka si një anë për kërësoreve, presidentja Osmani sa ka qenë deputete në kohën kur kryeministër ka qenë zoti Isa Mustafa, ka qenë një nga deputetet më të zëshme kundër demarkacionit. Është mirë që ka reflektuar, mirë po ky reflektim i vonshëm, i ka humbur Kosovës shumë vite, e që besa ja ka humbur edhe trenin që ta marë liberalizimin e vizave atëherë bashkë me Ukrajinën dhe Gjorgjinë. Vlorë, mësë jemi të gjithë kjo situatë, shini rrugdalje me pozicionë në suare kua sot qeveria, apo e vetë me rrugdalje do t'jenë zirë t'jash zakonqme? Si që thash, qeveria problemin më të madhe ka me vetë vetën, balafacimin me vetë vetën, balafacimin me kauzat të cilat i kanë ndërtuar vetë, balafacimin me historinë dhe me rëfimet të cilat i kanë ndërtuar vetë. Është mirë që të reflektojnë,
është mirë që të tregohen të matur dhe të koordinojnë. Partia Demokratike e Kosovës po e ripërsëris. Nuk do të hyjë në asnjë lojë jo parimore, nuk do të bëj matematika, nuk jemi këtu për të rrëzuar qeverin sa për të ndruar pushtete. Jo, ne do të amarim qeverin atëherë kur do t'i bindim qytetarët për ofertën. Zoti, Kryenuca pranë tonë tha, nëse është sakrificë dërheqja e qeverisë, largimi i qeverisë për çështën e demarkacionit, së dhe në shumë. Si jo, nuk është, ajo është veç dezertim. Ajo është dezertim, nuk është sakrificë. A do të dezertoj kjo qeveri? Sakrificë kanë bërë ata që kanë luftuar në vitin 1998, 99, e kanë dhënë jetën. Tash jemi në politikë. Tash bëjmë, marrim vendime. Ose merr vendim, ose nuk merr. Tash, nëse ik nga përgjegjësia, i bie dezertim dhe nga qeverisja. Po, sakrificë, sakrificë kanë bërë ata... Nëse marrim, e referohem së deklaratës se kryeministrit këti, kryeministrit të kuvendit, a do dezertoj, zoti Kurti? Sinqerisht e kam shumë vështirë me i bo me dhënje parashikim sak, se po i ndrojnë në qëndrimet shumë shpesh edhe shumë shpejt. Titë kuvend, si këta ti kemi tre lojt i këministra, një Twitterit, një të ato, një të. Këj kuvendit sot, a do dezertojt? Këj kuvendit sot nuk dezerton. Në është a i Facebookot, a i Twitterit dezerton, nuk e dim. Iniciativën për protestat e eksponendo të lartë, Elisë Ndosjet në diaspor, për qështë në e aset. Nuk ka nevoj, ata janë qeveri, kundër kuj po protestojnë. Kundër kuj, vendimin për asociacionin, vendimin për marveshjen finalat për koshme asë, si do që ta quajmë, e merë kryeministri dhe e sjellë në kuvend. Ata i kanë votat, ata i kanë shumicën, kundër kujt po protestojnë. Nuk ka arsye për protest për aqko sa janë në krye të qeverisë. Vlorë, së mjetë kurzë tjetë, përvesim e të falenderu ishte këna sisë dherë me pasë të dionë këtë lorë të vonat të natës. Falenderit shumë. Patriota, aki ishte krejtë, se për këtë emision për sonë, te ju rejnë natë mirë, zëndë mirë, andrat mirë, a ju lo atë akim prapë njësër. Dere njësër, natën e mirë.